Aty ku bukës i thojnë bukë e ujt ujë, Naimit Miri e Miris Naim, që shpesh ja bojnë bam edhe bim. Ecim tutje me kaptinën, telefono garuesin. Atëherë, që nga ky moment nuk ka me alo, vetëm telebingo. Kujdes. Nuk ka me alo, a? Po bie gongu. Ka Odeon. Ka vetëm telebingo, Naim, të lutem. Al Alo, mirëmbrëma! Po nuk ka me alo, aj e nderuar, të lutem, vetëm telebingo ka. Mirëmbrëma, po si jeni zonjë? Alo, alo, zonjë, keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocionin dhe strumbullarin e telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka fol greqisht, s'e kam marrë vesh. Alo, kush në telefon? Alo, mirëmbrëma, i nderuar. Që që Naim Abazi, as po po ki punë... Po dola vet, i nderuar, dola vet, si jeni? As po ki punë tjera veç mi thirrë gratë e huja nëpër telefona? Hej! I nderuar, gruaja juaj ka luajtur me ne, tele tele bingo, luani me ne. Çfarë dite, çfarë dite ka lu gruaja jote? Ka luajtur të martën, duket. Po të martën kom lu të natën me ta, çfarë do thonë? Jo, jo, keni keqkuptuar, ka luajtur tele bingo. Ah, po ai e lu me ashtu është ai bash. A ki Mihrin që aty ngat? Urdhno? Mihrin a ki pas ma Ka pas aty shku në telefon. të vet. Ka shku të vet. E vran si që ka ke bre? Që merre grun apet. Ha? Që ja merre grun. Naim Abazi! Urdhno zonjë. Tu naj sen posh rrok! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë. Luani me ne, javën e ardhshme do fitoni përsëri, ju lutem. Ku ku bre sen s'po të marri vesh? Do me thonë, s'kam thonë telebingo? Nuk ke thënë telebingo, keni humbur këtë të drejtë. Alo. O Naim, ata a penoj, a penoli thërëm edhe një herë, tani Pa po. nuk ban e nderuar, nuk ban. Ku ku as në ndër s'kom pa që më thirë Naim Abazi. Ju lutem. Hajt bre kesh një herë. Eh, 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 eh. Hej! O të hongsha zemrën. O, faleminderit shumë të hongsha unë ty e luani me ne, mirupafshim. Atëhere, hej! Ecim tutje me lojën tonë Telebingo, pra vazhdoni të luani me ne. Shkojmë me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër. Alo! Alo, kush hamomin anë këtë vak, bre? Po ti nxif, zot i vjen. Janë ndërpresim ti taksarlijet. Lutem shumë tung. Hmm, vazhdoj me lojën, këto emocione të papërsëritshme. Atëherë, atëherë, jepo tani. Hej. Telebingo! Ah, telebingo! E, ej! Telebingo i nderuar! Telebingo! E çka fitova ona jem, çka fitova? Të sulës dhe tashti! I nderuar, keni fituar të drejtën të luajmë së bashku. Atëherë, pa humbur kohë, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur. Atëherë, keni studio muzikore në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur. Keni veturë në shtëpinë tuaj? O zot, jo pasha zotin. Keni fituar një PlayStation 2, ta gëzoni! Ta gëzoni ju dhe familja juaj, e tërë Kosova, i gjithë farefisi. Shumë urime për ju. I nderuar. Hmm. Keni thithëse elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, vallahi. Pasi e thith gruaja juaj pluhurin. Me falni, me falni, jeni martuar? Jo bre, alo. Dej në kësmet, dej në kësmet, lutem. Atëherë, zemërgjerësia e Telebingos tonë, atëherë për ju, I nderuar, keni fituar hiç me pak dhe hiç me shumë se një grua me kilometrazh 0-0! Hej! Ta gëzoni, ta trashëgoni, ju dhe familja juaj, e tërë Kosova! E, a për një me 0-0 është, a? Me të vërtet vetëm juria ka testuar pak, po është pringo! Faleminderit shumë, luani me ne, mirupafshim! Aty ku bukës i thojnë bukë e ujt ujë, Naimit Miri e Miris Naim, që shpesh ja bojnë bam edhe bim. Ecim tutje me kaptinën, telefono garuesin. Atëherë, që nga ky moment nuk ka me alo, vetëm telebingo. Kujdes. Nuk ka me alo, a? Po bie gongu. Ka Odeon. Ka vetëm telebingo, Naim, të lutem. Al... Mirëmbrëma, Po, si jeni zoj? telefon? Alo. Alo. Zoj. Kush në telefon? Keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocione dhe strumbullarin e telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka fol greqisht, s'pe kam marrë vesh. Alo, kush në telefon? Alo, mirëmbrëma, i nderuar. Që që Naim Abazi, as po Po ki punë... dola vet, i nderuar, dola vet, si As jeni? po ki punë tjera veç mi thirë gratë e huja nëpër telefona? Hej! I nderuar, gruaja juaj ka luajtur me ne. Tele tele bingo, luani me Çfarë ne. dite, çfarë dite ka lu gruaja jote? Ka E, jam, luajtur jam të martën më duket. Më të martën kom lu të natën me ta, çfarë do thonë? Jo, jo, keni keq kuptuar, ka luajtur tele bingo. Ah, po ai e lu me ashtu është ai bash. A ki Mihrin që aty ngat? Urdhno? Mihrin a ki pas ma Ka pas aty shku në telefon. të vet. Ka shku të vet. E vran si që ka ke bre? Që merre gruna pet. Ha? Që ja merre grun. Naim Abazi. Urdhno zoj. Tu na i sen posh rob. E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë. Luani me ne, javën e ardhshme do fitoni përsëri, ju lutem. Ku ku bre sen s'po të marri vesh? Do me thonë, s'kam thonë telebingo. Nuk e thënë telebingo, keni humbur këtë të drejtë. Alo. O Naim, ata apenoj, apenoj li thërëm edhe një herë, tani. Pa po. nuk ban e nderuar, nuk ban. Ku ku as në ndër s'kom pa që në thirë Naim Abazi. Ju lutem. Hajt bre kesh një herë. Eh, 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 eh. Hej! Ta hëngsha zemrën. O, faleminderit shumë, ta hëngsha unë ty e luani me ne, mirë pafshim. Atëhere, hej! Ecim tutje me lojën tonë Telebingo, pra vazhdoni të luani me ne. Shkojmë me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër. Alo. Alo, kush hamomin anë këtë vak, bre? Po ti nxif zot i vjen. Janë ndërpresim ti taksarlijet. Lutem shumë tung. Hmm, vazhdoj me lojën, këto emocione të papërsëritshme. Atëhere, atëhere, jepo tani. Hej. Telebingo! Ah, telebingo! E, ej, Telebingo i nderuar! telebingo! E çka fitova o Naim, E çka fitova? draft të sulës dhe tashti. I nderuar, keni fituar të drejtën të luajmë së bashku. Atëherë, pa humbur kohë, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo, Shumë bukur. Atëherë, keni studio muzikore në shtëpinë tuaj? jo. Shumë bukur. Keni veturë në shtëpinë tuaj? O zot, jo pasha zotin. Keni fituar një PlayStation 2, shtakzoni! Takzoni, ju dhe familja juaj, e tërë Kosova, i gjithë farefisi. Shumë urime për ju. Faleminderit. I nderuar. Keni thithë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo vallahi. Pasi e thith gruaja juaj pluhurin. Me falni, me falni. Jeni martuar? Jo bre halo. Dej në kësmet, dej në kësmet, lutem. Atëherë, zemërgjesia të telebingos ton, atëherë për ju, i nderuar, keni fituar hiç me pak dhe hiç me shumë se një grua me kilometrazh 0-0. Hej! Ta gëzoni, ta të shëgoni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova. Po, e, a për një me 0-0 është, a? Me të vërtet vetëm juria ka testuar pak, po është pringo! Faleminderit shumë, luani me ne, mirë bafshim!